Reperi i njohur Golda E.G. dhe bashkëshortja e tij Ermina Shkodra janë bërë prindër për herë të parë vitin e kaluar me datën 28 nëntor. Duke e lidhur me datën historike, ata e quajtën djalin e tyre Guerrill, që në shqip do të thotë tep luftarak. Dita e ditës Guerrilli po rritet, ndonëse ende nuk e kanë zbuluar fityren, por prindrit e ti, kohë pas kohë, ndajnë imazhet e përgjysmuara me djalin. Për lajmet më të fundit të showbizit shqiptar, bëni subscribe kanalin të Pathënat. Që nga dita, kur jenë bërë prindër për herë të parë, dyshja shfaqin lumturinë që kanë bashkë me të birin. E këtë herë, Ermira ka ndarë momentin kur djali e pret momentin kur e sheh babain nga dritarja.